Të rinjtë që lënë shkollën në Gjermani shumë shpejt mund të gjenë vetën të veshur ushtar si pas një ideje të re të qeverisë që kërkon të shtojë numrin e ushtarakve prej frikës një agresion të mundshëm nga Rusia. Ministri i Gjermani Mbrojtjes Boris Pistorius tha se do të kërkoj rikthimin e rekrutimit të 18 vjeçarëve, i cili ishte ndaluar në vitin 2011. Ushtria e vendit thotë se kërkon të mbush 21.000 vende të lira ushtarësh për të ruajtur kriteret e caktuara nga NATO. Zyrtarët thanë se po diskutojnë tre opsione sipas dokumenteve të publikuara nga e përditshmja vendase Die Welt. Një prej tyre është shërbimi detyrueshëm ushtarak për djemt apo vajzat që mbushin 18 vjeç dhe nuk janë në institucionet e arsimit. Sipas planit, të gjithë 18 vjeçarët duhet të mbushin formularët dhe të kryejnë testime. Vajzat mund të zgjedhin nëse të kontaktohen apo jo nga ushtria. Gjatë një vizite të fundit në Shtetet e Bashkuara, Pistorius tha se ishte i bindur se vendi ka nevojë për një lloj rekrutimi. Qëndrimi i tij kundërshtohet ashpër nga opozita CDU, e cila ishte në pushtet gjatë heshtjes së shërbimit ushtarak.